miqtë mi përshëndetjen. Takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Vlerat e larta barike do të diktojnë deri në orët e pasdites, mot të kthjellët dhe të nxehtë në të gjithë Shqipërinë. Por kryesisht në zonat verilindore dhe në pjesën juglindore të territorit do të shfaqen edhe vranësira kalimtare, ndërsa nata do të vijojë në të njëjtat kushte atmosferike. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por një rënje do të sjellin në orët e mesditës duke luajtur nga 17 në 37 gradë Celsius. Erë do të fryhë lehtë në tokë përmesatare në det, me shpejtësi prej 40 km në orë nga drejtimi jugor. Dhe për pasoj, në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 4 ball. Po cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërmë? Edhe nesër do të mbetemi në ndikimin e vlerave të larta barike, duke bërë kështu që temperaturat e larta dhe moti i kthjellët të mbizotërojë deri në orët e vona të pasdites. Ndërsa mbrëmja dhe nata do të sjellin edhe kalime vranësirash, kryesisht në zonat malore. Temperaturat e ajrit do të mbetet konstante në vlerat minimale dhe ato maksimale, duke u luajtur nga 17 në 37 gradë Celsius. Erë do të fryjë mesatare dhe her pas here edhe e fortë në brigjet dretare, me shpejtësi prej 45 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigjet dretare dallgëzim 3 ball. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit dhe pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të vijojnë me mot të kthjellët dhe vranësira kalimtare, ndërsa vranësirat dhe shirat të përkohshëm do të mbizotërojnë Europën qendrore dhe pjesërisht në ato veriore. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.